Të nëzër, kur nuk kish me besu dikush, kur s'kish me besu dikush, se njeriu që e studion njeriun, ishe gjitha këtu argumente, gjitha këtu ishe, gjithë këtë levizje, do mon në precizitet maksimal, absolut, lëvizme me milimetra, ma di, edhe ma bukër se me milimetra, preciz, gjithë këtë esheja, studion e prek, edhe thot, rasisht, këtë s'kish me besu, kur që kish me ndodhë, me që pëndodhë këtë kjaptë, pëndodhë këtë kjaptë, kur kur s'kish me besu, se ka me ardhë një ko, që njerëzit, gjithë shkafit ka mi dhonë, ma dhe inë, pas njerit aftën, subhanallah. Gjithë shkafi ka priardhe, i bëm këtë ven, i bëm në atë ven, apo, ma dje, kvaliteti i produktit, bajgi më rëndësi, ma dhejnë ku është, apo. Kredo që shto, e mi thonë, ti që gjithë këmë përbën ma dhejnë, e ti ma dhejnë ku jeti, e une, rastështë i ma qëto. Mu kërkur së më ka bo, që është bebur, po logika së më ka bo, mu kje farbune, është kjo se ka bo logika, më rëmë. Krejt ti bën maden, e ti si e maden, e ti, e që është i bjen kjo punë? A është e pa legjikshme? Shumë bëllo e përë. Po halon shkolla për mësojnë. Halacet e ku duhet me ngjesh legjikën me mrejë, ju thënë që qëtu bëhoni pak të pa legjikshme, qëtu më shërë një sujtë se në vynë që ashtu se, ndy kështë tani në prisët e sopja. Po problem? Problem? Shikoh vlas njëmë, shikoh sot, shkenca e embryonegjis, mahnitit o vla, qysh ndodhë kjo puna, qysh ndodhë kjo puna, me miliona spermatozoide hudhën, njëhin, së është rasesht të apëm, me aty mrena, komplet genetika njëriot, komplet ADN-ja ti, me priore, me ketë, që ki me konë, që ki mu dukë, dhe shkon të urritë. E kjo? Rasesht kjo. Këto, qështu të ka bu, njëmë, Allah. Apo, e kur logikës nismi orë era, problem bëta. Se Allah e ka parfimuës logikën, shumë era mirë i vjenë, kur përdore që është duhetë. Përëndaj, e ka apë logikën, e ka apë, pse e ka apë logikën, Allah? Allah e ka apë logikën njërit, apo, për marën për fundim se ka ka buzotja, apo, për shte ka apë? E po, për shteka? Jo, më vlavë, po ti s'mun është të me bo, më. Po ti nuk mun është të me bo, po ti lodhësh, po ti brej dhe hek për këtë punë, për që mu është mirë akësit punë në fundë, Allah. Ta ke apë me kepë, apo, pa ty zbohat, pa ty smarohet pantolla, jesën deshën pa ty, a ma si krejti, apo kuptan, pa ty zbohat, me ty kepim na, që ashtë të ashtë, të ke apë Allah rëndësi, me rëndësi e shumë, edhe ti e kini ven, që është të është? Dhe ka e pëllon një venë, përëndaj, shikohen kuran la gjellohë e thëtë, për njërin, veç të krimi me masë argumente logike kapën, që Allah e ka përmenë, vetë modeli njëri, të manë shpikje, pas një model para prakë, heqë, ta gabojnë e binë majmunën, lidhe s'ka me njërin, me argumente shkencora, me argumente shkencora. Shpikje, funksionimi i ti, kujdesi i Allahot për njërin, argument logik, o, a peshe që është po kujdesit, atër kur kush për ty s'kujdesat, do më thonë, kujdesi ti për t'kallon që, logikisht i bjen, ti ati më thonë, elhamdulillah, apo kuptan, logikisht. Kush kujdeset në barkë, që ta është kush po kujdeset për tjetë? Me cilin spital në dënja ki marveshje, qëra, ju duni me formu një ekipë, edhe ata me konë, ekspertat këtë lamive, njoni më këshur zemrën, njoni më këshur menën, të ti më përsejt gjakun, më zgaboni me flecë, ta një mnallet zemrën. Me cilin spital në dënja ki kësi marveshje? Ska kësi spitali, su ne bojnë kur, apo?
E mirë, e ti tash po më gonë mu veç me vesh. Ku është për i thotë zemrës në punu shto? Aja o është kurdis për në rasesht, apo ha? Apo? Në në gjithë shkafis bëmë kështu veç tipën. Ashtë është e kapshë në kjo punë. Ma gjej, halloj, kjo është e pali gjekshme. Ma gjej një pajisje në dunja që mbohusit e trajtojnë një si njërin që është. Sko? Sko? Asë një pajisje nuk është pa kryus që ka bo. Sko? Asë një pajisje së funksionën në vetë. Asë gjithë shka... Vesh njërin. Së shkanë? Prandaj, kujdesi. Argumenti i kujdesit. Allahu Gjallahu ta kapë. Mundësime po. Shiko, ti e merë informatën. Ti po e dëgjën informatën. Shko atje vesh, nëse ke mundësi dikun me dëgju. Ki mundësi me gjithë e me lezu? Mrekullia të dëgjuarit, që së thjesht e merë tjepër. A dinë së senzur në ka vendusë Allah këtu, me e përshtat nivel në zonit, me arë të aman të veshë, se të kësha shërduën të bërtita. A këptohë? A dinë sa senzur është me rrit zonin kur se ka të aman, e rrit nga se shumë ullë zonin me të arë të aman, a e dinë ti këtë punë? E ata senzora, a kam bateria në herë, argjuhën, do të marrin në herë, a e këndru në herë bateri në veshët? Kur? E kush pra, gjithë për jepë, kush? Ta një kjo zonë, a dinë për sa kanalit dhe për tanë? Dhe i shkontru ka, e në tru atje është një qka që fjallorë. Kur unë thamë për shambull, Zoti, ti nuk kine me shku në gjuhë, ja. E kuptan, ti për më shemu, pa adin sa, thyrje rezësh bon, e drite, e kështë më rap, për me më po të amans, jo më rapështë me më po. Apo, sa kjo, kush ku i ditë, për kjo kush, Allah Gjellera. E shumë tjera më slasëm, Më slasëm për qërkullimin e gjakët, më slasëm për funksionimin e zorëve, e kështë më radhë. Ke pa kënim kërë Allah, filoni shumë smutë, një këshim pështilë zorët. Do më thujnë me mira kilometra. Ketë me një venë, kërës pështilë në përë. Unë të garandon të epi të një telë, 200 metra, dhe të lesmit dyherë këmë të pështilë në përë. E më stasë për me kënë me i gotë. Me mira. Me bo me zgatë, nervat e njëret me zgatë, kom lezu, që e pështilë në rruzën të kësora. Nerat këtë mi bo me gjithu. So ka me fije, me mija, me miliarda. Mi këtë me një ka një këne miqë, a një së bërë. A dhe në ato që shënë të mditë më përë? Ato që shfunkcionën në përë? A dhe në ato? Nuk është të ti me kilometra. Jo, ba. Këtë vendosëna. Vendosëna në katëror dvegjit me milimetra, me qindra, me mira, inde, nerva, që funksionën në përë. Se cëla detyrë në vetë, se cëla detyrë në vetë, ti këto kime bo, ti këto kime bo, ti e programu me vlapëtën. Kushe kam su kështë, kushe kujdesë që shdo nërë me bo kështë, kushe kujdesë, kushe Allah. E felat të akilun, qëto Allahot, ku i kini matë me në bura. E felat, ku i kini matë. Evo, e pra, Allahu apo na udhëzën apo na dëbjen. A cilën, të ashtu shmet. Wallahi për në vëzën. Njëri për i reziston. Për kur gjë, wallahi, nuk devjo njëri, për kur gjë. Veç përshka këte ipshit. Veç përshka këse për makuna qëta. Apo, si një që për të midi kun, e kësh për ndru fejnë veç se, për me keme pira ki jepëtën. Apo, pje Allah. Apo, nëse feja ka me të kriteri saj, a pjet, as pjet. Ha, qështu? Qështu të më? Prandaj edhe Allah Gjellohu ka onë. Për me të bujnë sënë të këmë zu. Se zdo me kohë një sënë, të një mush me kohë një qinë qëshit e tjera, së gale. Ta ku mjep menën për qitë punë. Do në me shti menën fjukë, me dhënë epshit për parësi. Që me, është punë e jojtë jo ke punë, tani. Tani, veç më stuj, pëse Allah ës pa më dhë zëmë. E veç qëta më se thuj Allah i dhe, tani, bagi marrë bëhët shumë. Kjo proces, dhe finalizimi proceset të ndërështë. Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu, la rajbe fi, huden lil muttaqin. Këtu finalizimi, këtu vjen, formohet komplet, dal njërin dunjatën.
si kurse linë fmiu, a ke po, fillon, do në pik uji, gjak, ingjizën, mish, eshtë na, formohet komplet, kompletot në mujë, delë për jashtë. Edhe kjo, edhe njëri linë kur u dhëzot, a po, edhe njëri kur u dhëzot është lindje. Andaj mbi bazën e kësaj Allahu xhallahu ala i ka quajtur gratë pejgamberit nenet e besimtarve. Edhe është baba jon, jo bab biologjik joni. Ja, s'është kështu babi kërkuit, por bab i udhëzimit që na ka nxjerr li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Ti u nxjerr sikurse nga errësira e barkut nënës del fëmiu në dritën e diellit, edhe ai ka armi u nxjerr nga errësira devimeve, epsheve, lajfitjeve, telasheve, në dritën e La ilaha illallah. Me në nëzirë. A ka me në nëziraj? E po edhe kërë një babi juve kështu. Ma dje, maj i rëndësishëm se këtë babalar tjera të. Që ata e dojna pejgamberin ma shumë se babën tonë? Pse e dojna? Se ke pati? As kujsh i se kjes? Pse duhet me e dojsh ma shumë? Për shkak të kësaj prindrije. Apo? Për shkak të kësaj. Nga se natyrshmëria, logjika, udhëzimi që me te ka ardhë, ke dalë njëri i gjallë, nga se nuk ka gjallëmi, nuk ka jetë, posën këtë udhëzim, që kështu paluhën sanë të përë, që kështu paluhën sanë të përë. Pra ndaj, i ka thonë Allah Gjellera, Kur'anit ruhë, shpirtë, që jep jetë, gjallëmë të përë. Pra ndaj edhe, shikoni Allah Gjellera që ka thotë për Kur'an të përë, në fund të kësaj pjesë të përë. Këtë gjekum minë Allahi nurun o kitabun mubin. Ju ka ardhjën nga Zoti drita dhe libri i qartë. Jehdi bihillah u dhëzën me të Zoti. Dhe onë përfundohet, finalizohet procesi i udhëzimit në rrugën e durë, tash në këtë libër. Meni tebe aridhuane u subule selam, ata që i ndjekin knacinë Allahot, o ju khrijuhum minë dhulumati i lënur dhe inzirë Allahum nga erësirat e shumëta në dritë në Zotit, me lejë në Zotit, o jehdihim i lasiratin mustekim dhe i uzon në rrugën e drejtë. Qatë rrugë që të kam su, sefte kërë e qilë kohën me honë, i hdina siratin mustekim. Qatë jetë uzonë Allahum gjëndë e vala, që kjo është finalizimi këti uzime. Pasëtaj Allahum thotë në Kur'an, Alif Lam Ra, kitabun, Enzellahu i lejke li të kri gjennase minë dhulumati ila nuri bi idhni rabbihim ila sirati l'aziz l'hamid. Alif Lam Ra, liber të cilin të kemi zbrit për me inzir njerëz, Kurani s'ka të të detyr. Kjo është me inzir njerëz nga devimin, nga lejthitja, nga humbja, nga bredhja, në udhëzimin që Zotja ka dosh njerëzve, në atë udhëzim që i ka pregadit për para me ju përshtatëm. I ka pregadit me natyrshmëri, i ka pregadit me logjikë dhe arsye, dhe tashmë e ka plotësu këtë me shpallje dhe angazhim. Andaj kjo është ajo që Allahu thotë: El yawma akmaltu lakum dinakum. El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Sot u plotësua fen, do mos ka pejgamber mas teje, kuptim shpallës ti mramti. O atmemtu aleikum ni'mati, dhe e plëtsova begatin time, dhe më thonë, ju këmë japë në dushmërin, ju këmë japë logikën, edhe shpallën, tamam, tamam, atmemt, begatia u botë, tamam. O radhitu lekum unë islam e dina, unë jemi knaqër, qështu jemi konë, jemi knaqër, ju qështu me konë, mos e ndrani dhe mos e ndryshani atëmë.